Më premtoni për diçka? Si do që të vej puna, ju nuk duhet të më prisni. Portreti i rënd i Margarita Xhepës shfaqet në ekranin e madh, ndërsa zëri i saj, potent dhe i trishtuar një herësh, dëgjohet të jehoj pranë Universitetit të Arteve. Thonë për këto që sa më të vjetrat janë, aq më të ëmbël e kanë filmin. Skena i takon filmit të saj të fundit, Vdekja le të pres. Si në një profeci, në të ajo duket se lë porositë e mbrame para se të marrë udhën pa kthim drejt jetës tjetër, sepse në fakt vdekja nuk priti dhe filmin e saj të fundit ajo nuk e pa kurrë. Me Tinka Kurtin e Reshat Arbanën që shfaqen për krah saj, shënohet edhe bashkëpunimi i fundit, i një brezi aktorësh që patën fatin të jenë të parët në shumë çka, derisa ekrani i madh do të ruaj përgjithënjë kujtesën e tyre. Filmi u shfaq në çelje të Dea Film Festival, ndërsa regjisori Edmond Topi ja kushtoi atë ekipit të tij, me të cilin realizon festivalin dhe filmin, duke nderuar po ashtu edhe emrat e njohur të aktorëve që interpretojnë në film. Ky film nisi si një program, si një projekt social. Të drejtën ne kemi xhiruar para disa vitesh serinë e parë, kjo është pjesa e dytë e këtij filmi, por mbi të gjitha, e jashtëzakonshme ishte klima që u krijuar në shesh qëllimit. Do të thënë, unë rrallë kam parë aktorë kaq të angazhuar, me kaq dëshirë për punën. Do t'ju lutesha sonde t'i shijojmë për herë në punën e tyre të fundit. Këta njerëz, këta artistë, unë mundohem mos kem inflacion fjalës, por këta janë vërtet artistë të mëdhenj. Reshatin në kohë në filmin e tyre të fundit. Produkti një arti të angazhuar, filmi Vdekja le të pres sjell tërthorazi një histori të shkurtër të tranzicionit shqiptar, shkëlqimin e rënjen e yjeve të artit, elementet të degradimit të shoqërisë, kaosin e shtetit, piramidat dhe problemet e mëdha sociale trajtuar përmes humorit të një kaste aktorësh që ndërsa jetojnë në azil, bëjnë art dhe luftojnë dukuritë e shtetit që sillet si modern, por mezi mbahet në këmbë. Ndërsa synon të kthejë vëmendjen te mosha e tretë duke i vendosur ngjarjet në një azil, filmi ju bën homazh artistëve që nuk jetojnë më ose atyre që jetojnë, duke ndjekur fatin e personazheve të filmit. Besim, ky është një vend me shumë dashuri për jetën, do ta shohësh. Mrekullueshëm.